Sot në Malisheve u mbajtë mbledhja e pleqnarëve ku u trajtuan tema të ndryshme. Pjesëmarrës në këtë mbledhje ishte edhe shkrimtari Daud Demako, i cili mbajti edhe një fjalim para të pranishmeve. Tema për ne jenë e para, kryesorja. Jam falenderues deri në qiell Jonës Mazrikut. E ka dhënë idenë e formimit të 24 urtakve shqiptar ku do të jemi të takohemi këtu, që të ambient. Kjo është kryesorja. Populli nuk i ka besu njerëzit politikës, nuk i ka besu tjere, për ju ka besu pleshnarve. Pleshnarët ja ka lën, ja ka besu gjaku në djanit. Ti pleshnarët. Pleshnarët ja kanë qenë aja voga, kanë qenë me sinqirta, njerëz më shumë, pa hile, me drejtësi, me dijen për voj. Pleshnarët i kanë motë e kanë da punë që shkanë ditë mas miri. Normalisht edhe me styre ka pas asi që kanë pas hile. E kanë da pleshni me rëshet. Po shumica e modhe tyre ka qenë më të mirët. Pra ne dhe kanë betë kujtjes të popullit, nuk mundet me harru kush Ramadan Shabanin, së mundet me harru kush Gjema Lebrinë, të njës pej Gegrisen dhe pej Ali Binako të Binakalis, e deri dhe gjithë tjërët. Demaku ndau edhe falenderim për akademikun Mehmet Halimi, të cilit ju falenderua për kontributin e ti. Kjo është një falenderim i thjesht, Qendra Mendimi Pozitiv ka vendos falenderimi numër një. Akademik Mehmet Halimit, edhe që tashu me obligimet e mija zyrtare i kreva, tashu më knashtu vizitu. Kjo është ajo. Kjo është fjalla falenderi që ka kriju botën, e ka da botën dy pjesë. Nuk ka rëndësia, ka qenë Isaja, ka qenë Krishti, as ka qenë Heqë, a o prallë, a o mitë, a o legjenë. Ka rëndësia është tonë fjalla me modën botë. Fali zëtë se s'po dinë që ka vojnë. Kështë fjalla me bukur botë që ka bërë da botën dy epokë. Nisë me falje. Qaj që di me falë, a di me jetuë. Fjallë e falenderim është me bukërën shqipë. Po i falim lerit tënë. Po i falim dritës tënë, ndërshmërisë tënë. Aj që ditë falenderoj, aj ditë gjithka. Pra nej, nuk kam pas mundësi tjera me shprejë ato që e ndijë ndaj një akademiku që gjithë këtë punë e ka bo me të gjithë të onë. E veshë që ta mojë shkujtim, e në vazhdash ka më të njëzhu të e në fondë. Në diskutim orën pjesë dhe pjesëmarrës të tjerë, kundër të tjera Mehmet Halimi u shpreh krenar për kontributin që ka dhënë në dhurimin e gjakut për vite me radhë. Populli të Atbeut i ndihmohet në tre mënyra, në tre forma. Ka shumë mënyra forma, po tre kryesore. Me dituri, kush ka dituri, me pasuri, edhe me jetë. Me jetë ma shetë, ma shetë, jetë s'ka. Dëshmorët që heroj që japin jetën për popullë për Atbej. Edhe unë këtë forme kom gjithë të gjakut me dhuru gjak njerëzve që kanë nevoj, njerëz që janë në nevoj, se edhe vetë gjaku e freskon, revitalizohet, edhe ty e ndit vetën ma mirë, e knashti që ke mundësi më ndimu dikuj. Edhe këmë vazhdu prej 1964 dhe 50 vjetë pandër prej, gjdo të e mujë këmë dhuru gjakë. Edhe e këmë atë, si thëtë, formullën tim, e maksimin, porusin, mesajin tim, në fund, diturin dhe t'ja dhuroj njërzimit. Gjakën popullit tim, e shtë atë vendlindesime. Në këtë mbledhje u pa numër i madh i pjesëmarrësve të cilët diskutuan rreth çështjeve të ndryshme me interes.